Përshëndetje, njerëz. Une me këtë Teslën e vjetër përfundimisht po shkoj me marr kon Armendin, se kena me shku sot në panairin që mbahet çdo vit në Vjenë, edhe na që sa herë e kemi vizitu, po shkojmë sot bashkë me këshyr kerrat e ri që kanë dalë. Do me thonë, në panairin e kerreve, po është aty edhe një panair tjetër për pushime, do me thonë kampera që si sene, me pas se çka ka të re në 2026 ose çka ka me pas 2026-27. Pra, hajde shihmi atje. Që njerëz, kush ka? O, këshërë, ku pju për të si Fox, si pju, ka hup, a? Ja, jo, ki ka hup, ki ka hup. Ku je, kjo, unë këtu jam. Jo. E, unë në shtëpi jam. Kush atë ndrejt Po vjen kërkush më po. Kush atë ndrejt shtëpi? Unë jo. Që me durët unë? Unë durët e kerrave i kam, pa si jam unë i poshtillës. E, kena ardhë me këshyrë kerra këtu që shtam. E, këtu udhëheqësin e kerrave me veti. Edhe me këshyrë çka ka të re. Çka ka të re në se ka? Kush është? Si këshyri vlogin e vitit kalum, njëjtat kerra këtu po kam. Njëjtat, a? Hiç. Jo, be, ka nëjse në tre. Hiç është kur gjon, vetëm në atë pak që na plak kur gjon, njëjtat kerra. Një vjet ma pleq. Po, mi nxur 10 euro për xhepit. E, hajde këshyrim atë se çka ka të re, ja. Që ngjyrë ka me dhonë? A bartë. E, ke pa keni që më ba adin para 10 vjetë, veç pak ta gjon. Kada, mos më kallëzo Qërë. këto fotot. Para 10 vjetë, Po. mas 10 vjetë, tash ngjyrën e kom njëjtën Oldtimer, ala Mercedes e la si ngjyrë. A ngjyrën e kom të keri që si njëjtë. Dhe me kumarit ngjyrën me Ma nuk ka Mercedes, a? Nuk kom Mercedes, Oldtimer po. E, nashta, a, apet shky këtu. Ka po janismi, ka shkoj marrë keqetri, na hupi. Që e po, po ma fti. Që dhe ki me veti. Kum dal me miqt. Që e më kara elektrike, që? Hajde këshyrna pak shka ka. Që njerëz, nuk ka veç Tesla. Shka kjo, çfarë o kjo? Tes. Tes. Va, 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 va. Mrena koka. Këtë Citroen pas. Ha? DS Citroen. Citroenit ashta? Po dhe? Luksus marke. 52.600. Ja, prej. Edhe prej. Tani ekstrat hene zvina, Po të këti vjen të shtëpia bëhet 100.000 euro. Ama 750 km. Ja, edhe ku po shkon bisu. Normal, Ku po shkon deri. normal pa e lëshu klimën edhe Po, radijen edhe me edhe vozit autobahn 49. 49. Ma shumë jo. Ama i bukur. Që edhe këtë tjetëri. A, këqyre, 28.000. Me vogël. Ka nis me radhe. Po mush edhe emrin tonë këtu me shkujt. Po? Ose Dr. Norman. Po mush me shkujt emrin. Jo, beso, është. E, Ama është e mundshme. ama ky, apshef, ka nis me radhe çmimet e kerreve elektrike. 28.000, qyre, Po plastik ke po. nuk e plastik. Shqelit më. Oha. Ha, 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 ha. Më mirë se Tesla ka. Ma e mirë. Këtu i ka interesant shumë. Ta si që diamant. Tschüss, Werner heißt, glaube ich. Reichweite kombinierbar. Po më i mirë, be. I vogël pak, ama për shembull si Golf 5, 6. Ma. Alfa Romeo. Këtë kjo do të më rrymë. Ama për shef. A din këtë për kono kë ke? Ha. Për ata pasonikat që i kanë bebat ka 2 mujsh. A din ato kolicat e që kena pas në kolicat e plastikës për para? Pa, pa. Shtesh me kësi. Me kësi Po thua? Çka më të ke? Kjo edhe ky i vogël. Kjo Opeli, Opel. Sa? 9000 euro. Për kur të shkojnë në pushime. Ah. Ah, që ky ko ka diçka. Tezja ku ka hundë aty. Ist das viel größer? Ha? Eso është plastik bomba. Da können wir zwei. Me kuzhinë mrena. Për me shumë plastik ku ka. Plastik bomba ba? Që ku ka për mas? Keine Badezimmer, oder? S'pas ka banjo. Banjo s'pas ka. Shkojnë ata që janë të madh, që kanë banjo edhe Po, ato ka në aton për pushime që janë. Si vjet ko kanë kerat me rrym në mod. Aha. Këtë me rrymë kera, s'ko ka interesant. Ku janë vlla ato Po, që bëjnë- për ty sa interesant, për mu po une pi bëj 4 vjet me Tesla, do na me ndru Këshyre. që tash. Me këshyrë shka me marrë si. Viti 2020, 2026 hala fellgat e hekët, që. E kjo. Ama shka në kësem se. Kjo, a, kjo për golf, për ty është golf, ase. Ato kera dhe golf. 10.000 euro, blesh BMW 3 kabriolet. Citroen, Ami, Buggy. Që çfarë dere pas në zë. Kjo i qeltë, ke, kabri. Po si ai oldtimeri jot, që? Po do më hekë më dy BMW të shtu mua. Was? Nicht wundern, wenn ich mich dafür Na, Kia me rrim. Kia ka një kush jam një. Po? Qualifikationen. 50.000. Po, pra. E që ki? S'po ndalin për 49.600 s'po ndalin. Që ki? Po ky qështu plastik. Pa e që tash keti ki plastik, bro? Për familje. Po ky s'pas ka banjo. Ja. Mund është mi Andrejs një. Kjo është Twingo. Edhe kjo me rryma? Po dhe unë Twingo, ja. Ah, po. E njerëz, kerën e parë, unë e kum pas Twingo, a ti e ke pas Twingo? A ti me Twingo? Ko? Twingo, po. Kerën e parë e kena pas Twingo. Që? Me këtë e na mësu me vëzit. A është elektrika? Po dhe. Këtë për këtë ki elektrik, këtë. Këtë A elektrik. kneza... Kështu i ke A, këtë elektrik. Që ato për livdojnë shumë, BYD. Bajeri, po, bajeri. Ky tash ka nis me marrë edhe marrë. Hajt kështu edhe tani Tash kthehemi. ka dalë edhe një tjetër. Cilla? Po, ke shopping city bash. Cilli? Nuk di shoh atë emrin, as emrin, si e di, s'më isha mirë lexu. Që kjo mos është? Ha? Që kjo mos Kjo është? është si ka tançe. A daci. Po po vjen era që bën po vjen. Atë që e po. Ja, mendoj është e vjen. Aha. Sa është e këshirë me edhe Alpine. Që ngjyra super po. Që s'po dim një qenë njerëz dyrt, ha? Që e fytyrën pas e katenare gjithë. A këto off-roadat. Dacă nu-i de la. Ngjyra me preferuar. Cilla? A, po. E, Ngjyra bojlera. unë e thash, Thash me ja bo me folirat, Qështu, a mirë? Me folia me bo Teslën qështu? Shtu i valla, e rimi. Ama që të kaltërtën apo atë gjelbërtën? Të dyja të Si, jo, si oldtimeri? Të dyja të perishin mirë. Duhet me qitë kështu, me nxeh, cila, po për to. Njerë, ka me qitë qëtash aty në foto, dy ngjyrat që po du me bo Teslës me folirat. Po, votoni, cila. Votoni cilën ngjyrë po e pëlqen. Amo me bo, jo mëse ne ku... Jo, po, kismet e kam. A e pje fjalës, mëse ne gjinja e zonë Po, jo, du me bo, du me bo. Që foliat? Ha? Se kanë drejt me. Cili tha është i mirë veç këtu? Hajde kështu. Qëtu i kena marrë lejet në atë, që kjo farë Ah, po, te Rajna. Edhe që të Ferrari, a kena vëzit që të Ferrari? Jo, tjetër. Tjetër, ma i vjetër, po. Po. Ky ma i ri veç tash. Që bajnë reklam për të rritë, do me thonë nëse e ban lejen të që kjo autoshkollë, mund është me vozit Ferrarin tani në autoban, kur t'i bajsh orët. Edhe na atëherë pat me vozit me, na i kena bo leje të që kjo, sa është ma e ka marrë edhe Lamborghinin. Po ka Lamborghini, ka Mustangin atje, ka kre. Edhe Mustangin e ka? Po. Po. Nëse e bësh lejen e motorit e ki Harley Davidson. Ah, po, që i ku. Ah, qaj, po. Po. Mund është me zgjedh tani atë orën që e ban në autoban, me çfarë do me ba. Me ti? Po. Ti unë që pa në Amerikë. Po. Po. Ama që kjo gjysa që tu, komplet me kera elektrik. Tani ti po thuj, ja be benzini si hup. Jo, të hup edhe një 2 vjet, s'ki me pas ma në Ka nisa atonë. pet tash me prodhu motora V8. Po, po, po. Tak tuk. Që V10. Që ta kom pas 2 ditë në shtëpi. Pa ta gra, më shme dhe 2 ditë e kom pas. Po. Pra pi Toyota, hajde që të pak. Para se me dalë të Tesla. A, kështu që kanë bon këto, pse kanë mi këshyr pjesë, ta? Këre robotik në fakt. A, Tesla bot. Hajde po kalojnë atë Tesla. Qyre... E pse e kanë bo kështu? Me të regu që qysh do këtë përfundi. A, ta këshyrin e me qysh do këtë. Që njerëz, cili o ky? Cillon. Cillon janë? Që që janë pjesë. Këre, Kjo pjesa për mas. a më këshyre? Rrotat i ka rrumullakta ti thashë. A është rrumullakta i ka. Po. Çka dashte ti? Thashë i beti diçka në të rejnë e sen në teknikë e rejnë. Po jebe me këshyrë që sham rena, që... Ky s'kot, Aso, zan. Nuk ka më kjo roboti, i ka të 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 na de... I ka që të vizës robot. Robota? Na. E ima so yqka. I kanë tesë robot ose. Apo sho? Që Që sho karika, karika që është mranda e... Po s'e kanë nuk këtu këtë telin mos me mujt me këshyrë për mrena. Po mos mi pa ti tona të zeza. Të në zi. Jo, që këshyrë këtu, do me thonë komplet ato... Që ka këtu e këma bateria, bateria po Përfundi. Po ndash me tonë gjysën e kevit. Që shko ka përpara. E, ko ka një apo nin, një lojë shpërblyse. Në në s'ken edhe lirë. Në është pa fiton e se. Në është e fiton e Tesla. Ha? E që mi morin dostët të më thirrë në telefon. Që ne njerëz mrena. Do me thonë, kjo këtu braniki që ja bojnë, edhe mrena s'ka motor sen, shka janë qëto sene 22. Elektromotori, garanta. Jo, be, klima, rryma, se bateria o poshtë e ka. Po, Të janë sene që të vinë për mrapa. kapaki. A më shtë drita të tri ja kam bo pa lidhje. Ky rivi është, apo? Jo. Jo. Që karrika që s'doket, që dyrt, se shka me pa, si çdo kerr. A të shkena të robot. Veç që edhe robotin ta këshena. Ky model 3 Model 3 me karriket e bardha, njësoj si secili Tesla përpara. Përpara gëtirki. Tash po shkojnë atë Tesla boti, që kjo ka me ardhë njerëz në kohën e ardhshme. Jo, ka ardhë në Amerikë A? kanë. Në Amerikë kanë, po. Kërë bonën? A? Gjindja të gjujt pi drejtorëve për jashtë. Pse? Po, i thosh ti hajde në majtë, kjo po hajde në djathtë. Kryfort, ma zi se shqiptarë Thua, kryfort, po. Hala është në zhvillim, hala do të më. Ama koka më i madh se na. Jo, të vetë, qa. Qërë në një. S'po di, o moshko, femër më të. Që një e 80 i madh. Edhe që ky Kucët i paska si ato oponga. Jo ponga. Do me thonë, Se kanë li shumë, ja bo, hello, hello, hello. Jo, Se, se nuk punon mirë. Jo, këto se kanë asi se. Këto janë veç tu e prezentu një herë, tu Në s'ka Amerikë, hala. o, jo, në Amerikë Jo është. edhe në Amerikë s'pash hala nuk është. Jo, në Amerikë veç që kanë gjinja. Po për leon me ato të shtëpisë. Po thua? Kanë nisë mu për leon, po, për kanë të lashë. Para menoj që to me pasë shtëpi. Shka mi bo më këtë shtëpi? Bolle kom një gru në shtëpi edhe jo. Nuk po më gonë edhe një. Ku e di, qysh shko ban ma drejtën. O, kështu prej. Hej, Ha? A thu për shka mujna me përdor? Që për shembull që po na japin qëta. Ha, merre, çfarë? shka ban me këta? Më falë shprehje as me të tërlat. Të tërlat. Jo, se di. Për ata. Po si ka dur për me të tërlat. Një qënë një. Zhvin gjo ish. Ta që një kjo kolla, si më pak me herë. Do me thonë për para këtë me senzora që kukat. Që si kuka kanë plakat në për spitale, që i thënë kuka që si kuka i që si teket. Pas ka njëjtat kukat e plakave. Po, ban të ajgare, ban të ajgare, veç. Edhe pak, sidomos edhe një Edhe edhe unë një kam komën që shtu si ky. që? Nga. Kështu një komën e pas ka një si. Si tanë, Po, si temën e ka një. Nga. Na po bëjmë ajgare, po edhe me një 10 vjet kena me pas nevojë për një qësi. Ja, po. Po të plak mi pak, edhe jo çu që aty, tu i thu çube, shko që le derën. A thu këtë të ban si ata Po e di, të ban kështu, nështë edhe edhe me të ban. çu. Të Nështë edhe të ban. Do ta këshirmi. Te Tesla s'kam, veç dy kera. Sa interesant. As se po taksi se kam taksi. Edhe në fund e kam më mirë. Do po taksi, po ai hala s'ka dalë, atje po shqipë. Y i ri, normal. Dardan, apo do me hyp me provu nashta të kujtohet me ble edhe ti? Jo, tha se është e kera, tha, edhe po krise. S'pja më është e kera. S'te keri s'pe apo. A në të roshkin në nena ku vjen era benzin. 64.000. Që kjo, apo? Qa është cili ma i mira, kjo aj? Të dy, se të maja. Qërë ke menda që është do kësa bukur? Na janë e ti se Qërë? Ti këtu mush me flet, pas, qërë karika. E, likur. Qërë këtu? Që çfa karika ka një herë? Ti mush me flet, pas, qërë? Me masazha, me sena. Me masazhe, me ka qërë? Edhe flesh si njeri. Ha? Po, po. Që? Që e ba? Jo, Kia është. Jo. Kia është Kia. Kia kjo? Kia, po. A, po, Kia. po. Kia. Ama GP kjo pale si shsa. Ai. Ama me 7 karrike po ka. Po dhe? Që Këto me bo me mblu, me që Po. poshtë, më dhe ki gepek tjera që përpara, këto, sa dush. Këto që kjo, Që kjo mu më pëlqej ka ma shumë. Ko ka kështu katror për mas. po veç dritat i ka pak pa lidhje, se këtu. S'pëm shef. Problem në software. Ama mat, ha? Mat po ka kjo. Matë, po bronzë. Ama kësha? Kia, Hyundai, Black Seats. Black Seats. Njëjtë, njëjtë karike, dhe ba? Po. Po Ama kjo po që, dush. që kjo Njëjtë gruaja ku ka pak më e shnosh, më nxi, Po s'ka vend, ngushtë është, po. s'po pasovat. Shumë po del, me hajt me hinë të qysh ba. S'po mund me dohet. Edhe kjo ngjyra me bo me grith. Ta, haro, haro që më me Që lyja. në drejt, ha? A më sheh, Kia Hyundai, njëjta, njëjta karika mrenda. Njëjta. Po edhe Hyundai kena pas, e kum pas, unë e kum pas Santa Fe Hyundai, kjo e ka pas Sportage. Edhe Hyundai ti kena pas. Ne, këta janë këta të rritë bëjën që në Po, në Kosovë. BYD, ha? Jo be na ton kena to. Jo, që, që, që. Që, që, Po, edhe çto pi blejnë që tash? Po lirë, 26.000. lirë. Po se lirë, hajde që 30.000 më janë fol ashtë atë. Ai madhe që në. Këto ja ka nis, këto ja ka nis me prodhu bateria për kerre. Në fillim kështu normal bateria, Tesla i ka marrë piktimve bateritë në fillim, që tash i prodhon vetë. Po edhe këto prodhojnë që tash vetë kerra. Ama qërë që ky? A, jo, po ka. Ne? Qërë më ndë kështë. Karika me masazh dhe edhe flesh. Si njeri. Po, po. Kushe? E ky elektrik, a? Elektrik. Me Kjo është panorama. për autoban, për rrugë. Po, me shtatë karrike. Për mas pas ka shumë vend. Mas ka se kjo shtrijet, kjo flesh si njeri këto. Që në me karikament zemre, me ftohtë, me krep. Po, po s'ka vend se mu karikat po mush më shumë Karrikat teri këto. mush, po. Po la makinën po shumë. Çka thove edhe një herë? Ha. Çka thove që tash këtë solla? Këtë salla veç me kera të rrymës. Po më duket vetja, e, po më duket vetja thë se kom dalë me grun pegla me bli. E, kur i thaj unë këti, jo, auto ardh, jo, theke, jo, ja, benzini jet. Që? Që Volvo? Edhe, ky ish i mirë, a? I vogël. Po, i vogël. Ama ka edhe ma të mëdhej. Hajde, hajde të qyr, të qyr qëto. Se knej ka Skandinavia, këto janë të i prodhu që tash edhe për dimën ma të qëndrueshëm, e di. E një për ty Po. na o Volvo. Ama kur e prodhojnë për Austri është ndryshe kvaliteti. Çka ky i madh? Po e i madhi. Që ky i vogli, X30, dhe kjo ma i madhi, ama dhe ky i mirë. Ky me shtatë karrike, po, po. Qyre edhe Range Roveri pas ka velar. Po, po. Rëvish ta shoh qëto se bash po më intereson. Ah, pas kanë ndodhi këta me shtof. Si këto, si të pantollon, Po, shtofi. Shtofi, po. Këtë bia. E këtu? Këtu vjeni pas kohë këtu. E. O do ka, sikur me ja pas në gjitë iPadin, që no? Si me ja pas në gjitë iPadin aty? Shrinking. Range Roveri, edhe ky elektrika? Ah, e, krejt firmat, pas edhe këto dyrve me qelë, krejt njësoj. Edhe që hin mrena. Këra mrenda iPadin e vogël e kanë qenë veç. Ah, E kanë gjithë hajtë se mirë. Hajtë se mira. Po da, ti gjithë të shtijat po 150. Veç dashtë të mund të pasë. Që kjo qika dhe ka me ble, pas ka interes. Po, me, ka babën e po. Sa? 100.000 dashtë. 100.000. S'po më doni për 99.950 euro s'po më doni. Pse Range Rover? Ma mirë e kisha marrë qatë BYD se sa që. Po, që merë një Golf 95 knaqesh. Po. Që Që edhe BMW-ja? një Range Rover. Që BMW-ja, e, ky, sikur, a e di ato Angry Birds? Po. A i thivit e Angry Birds, që ashtu ftyra për para, a? Po, ne. Që, BMW. I vogël, i vogël është. Ma të madh. I vogli. Që BMW tjetër. Që i madhi, a që ky? Ja, ky i vogël. Edhe ky i vogli. I flim. Që për fencat e BMW-s që thojnë me benzin, që? Me rrymë. A. A? Hybrid, që është pukët batë këtyre? I ka veç për zbukurim. Ja. Do Rolls Royce film. Kuperi. Sono di puffi këta si në kulë. Që e vlla, që? E gjeta kjo e të. E gjeta, hajde. Hajde Adam, këshyrë. Hajde, që e gjeta unë e kemi të. E, Ha? ku e pas kam pru bashkë këto? E, gjeta. E be vlla kjo. Edhe ato. Golf 1 GTI, original. Po, për që ata e kam pru këto, apo do me ble, sa për shit kanë? A veç për, a veç për muze e kam pru këto? Veç për muze, e? E. Një, He. 115. Po da? Kur të isha blej Golf njësh edhe maje, jo, s'du. Që, kështu që tash ka arrit në muze këto. Që e vlla kjo? Që? Njerëz, shkrunive, a jeni ma shumë për oldtimera, a ma shumë për kerra të ri? Çfarë pyetje pa lidhje? Po, jo ve pyetje pa lidhje, një me oldtimer, okej, me pas anësh, e di, kështu na herë për qefi. Pa, dilet me këto me vozit, pa dilet me këto nga. Ti veti njerëz, a benzina elektro? A di, jo, a oldtimera kere ri? Ti po tu oldtimer. Ode, A dilet këto, derisa ta kthesh vollanin kështu në gjatë Jo, ma kanë edhe servo këta kanë. muskulat. Që koka edhe Original që është. Është original. Edhe dryshki. Në ngjyrën e ka original. Në ngjyrën original. Është i polirat, ngjyra është original e fabrikës. Kjo është ku ka dryshk. Ngjyra është original. Na, sa ti. Fluska. Po fluska qonë, është nicht nach. Të Volkswagen. E, shka e kam pru këtë Hajde. këtë benzin këtu me dis elektrokerave? Që të është përshkën, shpi përshkën se u gry puna, e pa është makera. Ha, Dardan, në të pëlqen një ajo? Cilën e kështë marrë? R8-qëna? Edhe ti si je për elektrokera, heq, ja. A, elektro. Ja. Që përshe, a, përshe, hajde, hajde. E, a di shpo ndokën këta kera? Ha. Krejt këta kera të mërim, po ndokën si forma e sapunit. Si sapun më konkret. Si sapun. Po, no, as kanë qyshe, as kanë kërgjë, si sapun. Po, këta altamerat janë me qyshe, për se sen. Edhe sapuni ka qyshe. Ja, sapuna djegi e kështu të glatë. Për mullat. Që përshe elektrik. Edhe këto janë mënu, edin, të rrethekojnë ana, e di kështu demek për bajna si Tesla, e din. Që vjedhën ideja, ta. Ein Elektrikauto. Ja. Super. Katastrofa. Se dhe? I mirë. Hajde Dardan, hunxhë një herë këshyri qysh po të rri. A, shkot po ka, nëse s'ka lidhje. A, shumë fort po dokesh, ha? Tash po duke si më këni çekis. Si çek. Hajde. Po, me na kër. Der Pilot der Zug ist bis Benzin. Nga na e ke. Ti ai skut. Ti që ta ka këshia, çka e mirë. Çfarë na Çka më pëlqen? Çka më pëlqen? Në brenda është super. Shkoda? Das ist Porsche für alle. Was geht? Brenda është mirë. Edhe këto kanë qitë moti Enyaq, atë që ka pasin e i pari. Po, që jo, çeku ko ka Enyaq. Ky ko ka Airlock atë që ka. Qa është i pari? Ashtu edhe tjerë, po. Hajde. Po më shumë më, po shumë më është i po. Unë e di që po, këto e krahasojshin përpara Brenda është i mirë i bukur kë. Më shumë, brenda është shumë i bukur. Ai diçka s'pash, këto ky që pa temi që ky s'di ai Austrisë, ai Gjermanisë, a? Polestar. Polestar. Po, Austrisë. po. është dukan aty. Posh. Bore se kush e ka marrë atë Polestar. Cupra, që edhe këto, edhe kësi po shoh shumë, që si Cupra, pas ta këshyri sa kushton se po menoj veç pse ma i lirë i marrin qëto. 62.000. Një s'ko ka edhe i lirë. A po do me fitu naj sena? Ja, më... A që ka luj? Jo, më çfarë. Që Mercedesi. Alfa Romeo. Që Mercedesi. A, që Mercedesi. Ama që përpara si Tesla. Këtë vjen. E qëto e pas ka bërë bukur. Përpara. Wow, që përpara tanat ekrane. Komplet. Komplet. Çka? C 350. E ky? 70.000. GLC. A pa të edhe kishe shtonë, në rena shumë e kam bo mirë Mercedes. Wow, aha, tona të thonë. Mir könnte künftig Sensoren im Bild. Veç që ta muj me thonë, 103.000. Ama veç që ta muj me thonë, një me e ka bon shumë mirë Mercedesi. Qëtë ekranin, shumë fort. Dardan, që po thuti? Po nal diçka. Jo, sa mirë, mirë. A pas ka një? Qysh jo? Shumë i bukur. Me çfarë punojsh? Interiorin e ka Mercedesi fantazi. Ha? GL. AMG. Ama ky benzin ashtu, po? Po. Ha. Ah. Hajde, hajde. Gjia. Beeinflusst was. Gjia. Ich glaube, es nimmt über BRBO. 7.000 euro. 357.000. Lirë. E, ma ty hala si ato kirat e vjetra. Hip, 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 hip. Ale, ale. Ta të volani për të. Kush e këti? AMK. Vërtet. Ja, këto pleq, që hypë qëta? A ky tjetri do me hypë? Në një foto ani. Prit njerë kështu. Hajde. Qa me thonë? Edhe do benzina janë shumë të fortë. Po pritoj me hyp këtu shumë poshtë, po pritoj me hyp. Ha? Ej, këtu dërsa të hish, katastrofë. Shumë i vogël, shumë i poshtë, poshtë. Gjak për toke. Një me thom, edin për software sen, edin Tesla për një me, deri që tash s'ma ka Po për design. Asi, ama për Dizajn mrena. E sidomos qëto, qërjave. Qërë këta? Komplet. E, baqa. Komplet ekran që kjo një me. Mas janë që të kulna po pak i ngusht. Kush Tesla? Që baca kush e ka ftof Tesla? Që? Krena këshyrë YouTube, a nena. A dhe ne ne kjo ato. Me që ke shumë i fort. A kështu se e ma. 75.000 euro, veç dashte. A ta shkruj Adi Të Ardi? internetin. Ku po shkojna? Që në Mercedes na. Apo njërën, shko? Ja, Shko po po na, apo? Po nuk je si lajmërum. A, s'ko ke lajmërum. Dësh më lajmërum. Të shmë këthit dhe. Ani, leja aty e Shka shojnë. bane be që? Leja aty e gjinja e shojnë. Ekstra është. Që, një për edhe një herë. Që dhe le që ashtu, kush i neshe? Nështë e bën dikush. Që, që ashtu le. Cak. Që, që ashtu le. Belani. Jo, e di, prit ta gjejat me këto që na kanë vjet. E po merr vesh, edhe e lajna që ashtu. Edhe ku është ajo vjet janë. A mo po i kam e këqyrë dhe këtu. Ama jam për një me jam kurështar me ditë se kur t'ja nis kerën me vozit ata le këtu me këshir. Po e bon, e lenë se kjo e kena. Nështë prej anë kur gjo nuk shohesh. Nuk shihe pja tjetë, kur gjo. Po thua? Po, që shto e kam bo më do. Që? Fjalo, s'tu në të këshirin. Që e lash në tubën aty që janë akonë vjetë në qëtë vend. Apo nin? E lash videon aty që janë akonë vjetë në këtë vend. Nështë e bon dikush. Hajde. Na, hajde tash. Ky me rrë. Që, ti të vinë që shtu diçka. Sa kokra? 74.000. A, një me. Sa? 74. I bukur, a? A mu me këto s'mujna me bëjt blloka. E, Edhe po, cement. Do ka duhesh me hek ato karriket për natë. A kështu që shuk the kanë këto katër me bo muhabet, a? Jo për udhtim ko ka i mirë, edhe kështu kur shkoj rrugë të lartë. A që ky bazë, e, që ky si te njëshi, apo, veç elektro. A për vje ky? Ky. Po dhe? Shumë pak dritë be këto dyqysh. Ha? Shumë pak dritë. Po mos mi po këtë krejt marrë të ty. Te ky? Transport. Që për transportem? Po non vetë. A janë një multivan? Këtu. Që Mercedesin i me edhe për parat. Qëto dy sene i ka bo Mercedesin që më pëlqejnë shumë. Që të përpara, që të maskën me dritë, A da nena ka favor. apo një maskën me dritë edhe përpara mrena monitorin. Monitor. Ani ky gata kur gjonë ata e. Që ato do Tesla pa tjetër mja marrë, mja vjedh. Pa Tesla i ka këtë pjesë e Mercedesit mrenda. Po që këto se ka bo? Se ka bo. Unë i kena në leasing ne, I ki merak qëto ti? Me marrë në leasing. Qëto multivenat. 4000. Ama është ky me rryma? Me rrymë. Jo be hibrid. A hibrid, po. Po, hibrid po super, atë hibrid super. Po. Ama 100.000 euro, për mu vjen këtë 80.000 euro. 100.000, 84. 74. Qështu që shoh këtu, 100.000. 97.000. A me A, mu më vjen diku 80.000. Se 20% që më hiqet, Për shka? Për shka kjeri ri, Për me firma Po, me firma. A, po. E me qështu që shoh, me marrë që si një Ky ko po hibrid, edhe me kështu, ato hibrid e perfekt. Unë s'kisha thonë jo. E ti tani aty e di hesapin. Veç benzin. Po hibrid, benzin edhe dings. A vetëm se ditë masat a shka dhemi? A, e, po hype, a hype një herë? Po. Mos jena qëtu? Super. Nuk ka. Super. A ti hyp për mas? Dardan? Super. Oh, mashallah. A po nihesh mirë? Ah, që Mirë, a? Me flet, Fake tax. Si më kon në shtëpi të babës tonë. Vend sa dusha. A, mo super. Me marrë qështu një. Në emër të firmës. Vend, A më këtë plastik. e po që tash, së të Këtë banaj ti plastik. këtë likur Ka, këtu. po di këtë plastik. Ai, te pesë jam më i mirë. Ama karriket i pas ka likur. Likur, po, ha? Qysh ti tha, ku shkojsh, në tretin rana? Alo ma mirë asgjë? A mos sa harxhet kjo sa, benzin. Kjo pak, se hibrid a ky. Sa? Po. Hibrid jo vetëm në fillim. Ku më nisët kjere. E, ndihmon, e ndihmon. Ja. A një. A më misë më merë frank, është e problem. Po qyr na shta shkruan. Ke si diktat? Po da bitte noch du schön sein. No? Bukur, a? Që tash më ullë këtu une, garant kam më pengojnë poshtë. Ti duhesh me shku të mas. Ja, ta sjell më njëherë rrotën me këshirë çfarë na fake. Mos po na bjen ai kerr me fitu. Hajde Dardan, një kerr. E shkusu. Oh, s'po fitove? Ah, E ma të një lidh qelca. Sie können die Kappe haben, wenn Sie wollen. Oder Schlüsselband, alles, was da gibt. Alles, alles, alles. Ja. Ha. Oh, ein Auto. Das ist entweder ein Kaffeegutschein oder ein Getränkegutschein. Tschüss. A që fitova? Mraje shenja, tash mos e fitova në kerr, po jo. E, një pije. Ku me marrë këtë pije? Kommt drauf an. Allerdings. Das oder das? Nein. Çfarë? E, Ta, që ke BMW atje? a punin? Në parin bicikl me shku me pi një pije. Kjo i bjerë si, kjo i bjerë si në Prizren me tavan, a thot shko në Beograd për kafe. Kafe gjuje. E, që e multiveni, Na, 3-4 litra po harxhon 100 km. po thash unë. Se me hibrid 4 Po, litra. Po. Oha. I ka një kolege ka Toyotën. A kështu e BMW 300 euro leasing në monat. Muj. Që Tesla taksi. Prit, prit të hina me ren. Ky Dardan është si jemi, veç modeli ma i ri, që i ka dritat pak ma ndryshe. E kum ba një video me këta, edhe pse. A, i mshek këtë. Edhe pse për mas. E ka këtë dritën këtu. A të merr vesh, nuk i ka si të mija këto shtopat këtu. E ka dritat. A, u mshel që tash. U mshel. Edhe Qajo, çka kjo? E mora që ta. Hajde. Zeig. Das ist meine Fähigkeit, verstehst du? Okay. Kommt nicht gehen? 299 Euro Leasing. 290 Euro Leasing. E sa- Remi Grehmi. Po, ma, çka, BMW? BMW X. X, Po. e, ama sa po bën përgjithësi 70 57.000, a? Barcelona me po cash 47.000. Gesamt Leasing 54.000. Po, në mujt, po, ma sa, për sa, 299. për sa muj. 12.000 euro e japësh kështu. Rest vjet 25.000. Të thesh, 12.000 në fillim, po dhe? tani 300 mujt, Po dhe? edhe në fund, Në fund e ka 25.000. ama për sa vjet? 5 vjet. 60 muaj. 5 vjet. Po. 60 muaj. Merebe? Nëpërmjet firm A. Çka ke që kjo? Veç pak, veç pak, veç pak. Ishe? Që është në fund? Që veç pak? Po kjo gjami shkon poshtë, se ram s'ka. Po, ma llaka llaka, edhe të unë e shkon, po nuk ban llaka llaka. Po kjo BMW. Aber trotzdem. Ama i mirë po doket. Kvaliteti kështu po doket i mirë. Po. Veç kjo pak diçka qëtu. E rëndë, e rëndë, kjo po shkon poshtë. Që kjo po luan Shumë po lun. Dera shumë po luan. A, Që kvaliteti, që Po luan që shtu dera në shtëpisë. Qëre, ta pacirish po luan? Po dhe unë e kam qështu, kjo bjetë e poshtë, ama shumë Shumë po lun. shumë po lun. Shumë lus. Dera shumë po luan. Që, a po lujna PlayStation? Jo, ma që nuk ta bablokët kjo edhe po. Pensionierë ta kam. Ja, bei mir auch. Ich habe Was? Keine Ahnung, ich gehe mit drauf. O, shka pash. O, Este ishte Ferrari të një gëzim. se? Ferrari ma të keq s'kom po. Sa ky Ferrari. Mësa edhe ky me rrinë. Kam thënë hibrid. Be be. A, e, aha, ama. Jo bëj mirë po më doket. Rolls Royce, Këtë i bardh me. mos janë edhe këto elektrikëve, a? Jo, jo, ata që lexojnë. A janë qëto kjera elektrika jo? Çfarë elektrik? Po elektrik, po. Mos thuj. Schon mal, ja, schon mal die Preise. Ich fahre her, bin zum Auto. Weil ich würde das dann machen. Achso, du musst mit den Still melden. Weißt du, kann man uns nicht. Nur filmen ein bisschen. A jeni gati mi di çmimet? Majuni dikun. Si t'jeni në kom. Ferrari. Ja. Që kjo qëto? 805.000. Kjo është Mansory. Po. Mansory. Ky këtu Mi që pak të afromi se që ky plaki ma ka zanë udhën këto. Ky po menohet, a me marrë, a mos me marrë. Ky Rolls Royce i Mansory 670. Ama ky ma i lirë se aja. Unë në vend e kisha, po du me thonë, mi pas senet, në vend e kisha marrë qëto 100 herë ma përpara se qëto, ajo veç për dy veta, vëlla. Ajo është sam, A? sam ma față. Po de. Nëse shkojmë tutje. Këtu e kemi Porsche-en. 10 milion. 500.000, a? 500? Sa normal. 585.000. Që kjo qëtu? Ha? Shka ka mërë ky? Shka ka mërë ky? Ish kush jam këta? E, Këta janë asene se e njoh, kjo është pacienti jem në Pacienti, Dubai tonë. Këta janë, është një sina që po shkon për Oltema takime. Po. Këta i kanë kera luksuze takime. Që si kera që të laktim. Takuam këta, që vinë kera që kanë luksuze milione. Okej, që ato pi kuptoj. Po. Shka ka që kjo që kushton gjysmë milioni? Po, ky është një special, apo që e kenojnë. Që ky është një special edition. Po, veç Për çfarë? qa special edition. Special edition, të bon special edition kushton. Motori 30.000, Që këto që okej. dashtën në Dubai me marrë me qira një mjerë. McLaren, ja. A më shmen? Në Dubai, që qita në video. Qëta është McLareni, sa jo merr menja juve, sa kushton qëtu? Ja. 400 euro. 750, po ka? 400 plus. Do me bërë kërë me tre rrugë. Qëre? McLaren, garant gati 1 milion, apo? 750, 0 deri në 100, 3 sekunda. A me Tesla une me 50.000, Ajo që 3.2. Ejde kam pleqën. Armen, Armen, po Armen, që qëtu i pas mi të din gjyrat që thash une, ja këto? Ja, Po, ama që ky rrin shumë mirë, A? që rrin shumë mirë. Edhe këto, a i ke atje e kaltërt, apo? Ja Edhe që ja qëto. që. Po, Nëse le ta votojnë. Po. Që ky pas ka dalë me Tirqi. po. Votoni njerëz ja qëtë ngjyrë, ose që e pata të kaltërtën, që për afërsisht si që këtë qëtu. Me çfarë me bo foliat e Teslas. Ja 550 euro. Se e bardha mo mu baba jash. Mu që kjo po më pëlqen ma shumë. Tani edhe kur dalmi, ti me oldtimer unë me Unë këta. mora. Po shkoj ku qenë, ja, mora unë e vizit kartelin atij kombi. Shkoj ta kqyrim me bota është një. Ah, me... Ta kqyr shka polici tek polici. A do më na ne, E që tash, këtu ke me kera, a i kryn kerat ve? Kera u kryn. Po. Po. Edhe që tash, shkojnë atë pjesa ku janë pushimet. Ma s'po di, a janë pushime apo s'janë? Pushimet janë, kamperat. Kena dalë te pjesa e pushimeve, dhe me thonë, me kera u kry, edhe vete këto, çfarë kera po e? Kera elektrike. Benzini kujtoj ke se këtu a, s'ka benzin vlla. Ama e pa e qatë Rolls Royce-in, edhe e ke... Po ama e ke elektrik, Jo, ajo është hibrid. po hibrid, po me rrymë. A e pa e Porsche Që? M2-shin. Që pushime, apo doni me shku në Prizren? Po, kështu e kuzhinën, më. Po. Kështu që këtu po marron, ha? S'ka Po kurrë. të këshina për pushim, shka... Jo, ma se s'kena pare për pushim. Na veç Kosovë dhe s'kena pare për Kosovë, shko. Po, jo, ama, e di shka ka këto? Tu ka për shembull kësi kampera që i merr me qira. S'ki nevojë me ble. Po dalin gara, kush po bën një mekën ma shpejt. Edhe tani e provon, a? Pak provomë. Po kush e ha? Zhyri. Ah, juria. Dass er das dann auch quasi in einem Score schiebt, einfach hineingießt, das was da rauskommt. Gut, jetzt habe ich noch eine Frage. Die Schüler und Schülerinnen haben immer schon vorbereitet. Sie haben Ti duhesh mu ul aty me provu. Hast du probiert? Ja. Ja, das mag, ja, du kannst es ja sagen. O, ja. Armen, këtu ka kampera, për shembull, s'ki nevojë me ble atë Ha, që kjo hameri, që? Po, vjet që ka. S'ki nevojë me ble atje ato, po e merr me qira, për shembull, shkon 2 javë pushim. Po, kushton 1000 euro ditën, po e merr ti me Jo, qira. 1000 euro, s'kushton që e vetmi që tash. Që? E që kjo? Njerëz e keni pa vjet, Po, e qëto unë po du me marrë. E këto po unë do kismet, ky. nashta dikur po ti bëj edhe një 50 vjet ti po bëj. këto se shesin, kjo është këto në muze. Sikur ai Në Gjermani me marrë një. si ai golfnishi. Zo, Ku janë be kamperat? shkove ati në kampera? Që mbrapa ti kanë kampera. Që pas ka këtu? Reklama. A herën e kaluar me kom kampera. Pazar. Të shko mo me kampera. Të Po bëjmë bë pushim. urlop. Po në urlop shkon njeri me kamper. A këtu me do me thonë, pushime me ba, me rezervu. Ku po shkojna, Që ajo është interesant, po mos në Kinë po du me shku një dy javë ditë. ku po shkojna verës? A, do po shkojna Në vetëm Kinë. në Kinë, A gjetën ai sena? Ta këshyrim shka ka mos. Jeni të e pa pandën këtu. Amo. Rundreise. I Evropës në Shanghai, bla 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 bla, 12 natë, nuk ka stres. 2200, 2300 euro për person. Po duka vetme, po duka vetme po se kjo ku ka në Rundreise. Ein offizielles Klassenfahrzeug. Das heißt, die bewegen sich da oben. Këtu më ul edhe me ngu se qysh është pushimi me ba atje. Ku është kjo dikon në polin verior, Und so weiter. Es gibt die Rechtsregeln. Ama, Das heißt, man sollte që diçka për këta që meraklin e benzinit. Pekini e ka që të përve. Do. Unë pak jam i dëshpëruar për si vjetit. Pa, më komplet të dëshpëruar. Komplet. Ti po, e di. Jo, mu për kera elektrike më bë qefi, po prita edhe ma shumë edhe pi benzinave edhe pi dizelave. Që është ta ka thof Mercedesi ta ka thof. Mercedesi në i mirë është. Po dalme që ne po hecmi edhe një, jes po. Po hecmi edhe një herë, elbet mos na ka ikë na një, hajde. Me rryma. Tu dal. Jo, me benzin, se me rrymë i pam krejt. Me benzin ke veç multiveni. Jo, G-klasa, më duket ke veç me, ke, a ke hibrid a jo? Jo. G-klasa. Tjerat krejt ken me rrymë. Po. Po do me thonë, ja hibrid ose me rrymë. Mos e quaj në për tokë, o. Unë s'di më me për punë. Ky Porsche, a? Ky po thu benzin është, a? Ja, elektro. Edhe ky elektro? Kuj ka të dhanat, shka po shkruan? E, ama a është i përdorta? Po i përdorën, po përdorën është kjo. Në reklame. Që kuj pas ka grit folien? Benzin, apo? Benzin. A, qëtu i grith, apo? Aha. A, a u kanë ty në gara? Pse çka ti... Që kesh bajti unë se Salzburg atë vitin e kaluar, ku kesh? Më shme. Po. Që kjo atje. A. Të shka apet. Në të Ka apet. Demek si vjet shumë ala ma keq. Top. M'doket që tu kena me ndërpre tradicionin me ardhë mo në qëtë. Jo, unë dash me shku në Gjermani, me shku te Koenigmesse. Në qëtë panair, se në qëta para 10 vjetëve, rrafsh 10 vjetëve, ja kena nis, e ma men, e, tani jena konë edhe vjet, edhe si vjet, po për vjet ma keq të. Vitin tjetër organizohemi shkojna në Gjermani, atje në Tuning, atje është diçka super. Kismet. Kismet. Për naj organizim tjetër. Kismet. Këtymve, kam ja shkrujt feedback. Nein, danke. Allah me keni ba, e keni Jo, knaq. Themi parët, po që. Themi parët. Hajde. Kam e dalë. Hajde, Shimi! Hajde, a pe kryna qëto vlogina? kryma qëto, pe kryma. Hajde, pra, faleminderit që na këshyrët, edhe Mos na harroni, a? Lene naj like, naj subscribe nëse nuk e keni ba. Po. Këti shkruni aty në koment, tuni me ba ma shumë video, se mu Jo, po më jo, thoni, mu ti po më shke thoni, veç pak, mu veç po më pak. thoni pse s'po ban ky. Jo, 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 jo. Ti, unë po baj vetë video, edhe ti ban vetë, na s'm po shihni Po, se por unë në punë. Unë s'po di cila dita. Unë, jo, jo, veç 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 pak, para se më zit. Unë pit hanën deri të premten punoj. Ngoni. Kjo të ndrejt shtëpi. Unë apet po bëj video, ky s'po bën video. Nëse doni me bu një video apet që m'ja nis, një 4-5 veta po më vynë që dinë në për Baustelle me punu në Vjenë. Hajde, një e krymë shpejt e shpejt mos e ne bëjmë video. Kush o për Baustelle me zidu nëse në diçka që mirët vish, lemroni. Po ti mundesh me bë video edhe të ndrejt shtëpinë. Hajen edhe pijen i keni për me. A, çe. Çe. Lajmëroni pra, kush është Mande e kryna ma shpejt edhe mande ja vi nisim pra vitit. kush është në rrethin të Austrisë ose të Vjenës? Hajde që një mos një i ditë që të vjen. rabet, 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 Hajde ta ne- me krymë shpejt e shpejt edhe kryj puna. Kush mirët vesh, po, në Baustelle sen pak, Po, bujë. minimum ma shpejt me ndrejt shtëpinë, tani ja nis na video e kështu me të madhe me kera. Se një herë që sa s'ke ble kera, hajde kam thënë. Unë s'kam edhe kera. Me qatë oldtimerin kam e, Po edhe me edhe te te pesin e kam te bërë. Qështu? Po. Dhe me edhe një javë ditë kam punë, dy javë, nëse vjen dikush një javë dy e krym. Po, Nëse s'vjen dikush edhe një tre muaj. Po ti e ki nalë se bora që tash. Po vetëm të punu, s'ka. Po kush po nimon. E po qa me bo? Kështu që shimi dikur verës. Hajde. Qysh po shihet. Hajde, tung, Hajde. tung. Kalofshi mirë.